Përshëndetje për të gjithë ju që jeni në Kosovë dhe jashtë dhe jeni duke na shikuar në këto momente. Si gjithmonë edhe sot në një edicion të ri të emisionit Divine, do të mundohemi që përmes bisedës që e zhvillojmë me mysafirin e ftuar në studio të sillim tek ju një energji pozitive, një energji të mirë. E po ky është qëllimi i emisionit Divine. Unë ndihem shumë rehat, shumë relaksuar, karshi një femër që edhe në moshë shumë të re ka se çfarë thotë. E po është pa asnjë pak asnjë thie kompleksi, ta them kështu, e shpalos talentin e saj. E un i dua kështu femrat që s'kan komplekse. Në studio e kam të ftuar juristën Xhezite Selimi. Dhe jam shumë e lumtur që e kam në studio të ftuar. Më vjen mirë Xhezite. Edhe mua më vjen shumë mirë që jam musafirja juaj. Them drejtën, jam rrit të të ndjek këty në emisione televizive dhe nuk kam besu asnjëherë që një ditë unë do të jem musafirja jote në një emision kodh heqte. Më vjen shumë mirë, me të vërtet. Xhezite, unë e thash ashtu pa pikë kompleksi, sepse ne dyja jemi njohur përmes rrjeteve sociale dhe ato çfarë keni postuar, storyt që ju keni postuar, kam pa një, jam dashurun në poezit e tuaja. Unë ju prezentova si juriste, por nuk e tregova ende atë varë sekretin tjetër që ne do të shpalosim sot, e thash ashtu si që keni një talent dhe e shpalosni pa pikë kompleksi. Edhe kështu, unë i lexoja poezit në Facebook dhe asnjëherë se kam pa portretin tënd ashtu, sepse jam fokusu vetëm të poezia. Dhe kur ju kam pa, thash, wow, po kjo qenë nga goxha femër, dhe këto poezi ka që karakteristike. Pasta e pash që jeni dhe juriste, dhe më impresionuat shumë. Për këtë arsye unë pata dëshirë, edhe pse ndoshta opinioni ju ka njohur si juriste, si poete, përmes portaleve ndryshme, televizioneve që keni qenë ftuar, por unë kam dëshirë që ta shpalosni ju tani këtu vetën tuaj, të tregoni se kush është Xhezitja. Pa tjetër, jam Xhezite Selimi, vi nga fshati Balanc, komuna e Vitis. Në fshat kam përfundu shkollën filore, pasaj kam ndjek shkollën e mesme në shkollën e mesme të mjekësis Dr. Aslan Elezi Gjilan, edhe sa i përket kësaj shkollë që kam përfundu onë si infermiere pasaj që kam fituar titullin, kam punu një pjesë tjetësi me një vjetë si infermiere, me pasaj kam vazhdu studimet në fushën e drejtësis, ku edhe kam baru, e me tutje kam filluar studimet post-diplomike, master, në drejtimin e drejta penale, kështu në përgjësi si që dhe te më prezentove, mirë me poezi, me shkrime, nga njëherë me deklamime, me moderime, mirë po gjithherë atë ku ka artë. Po, po shumë... Tani vetëm ka artë dhe vetëm artë. E pas kemi paka shumë historinë e njëjtë, sepse edhe unë e kam përfundu shkollën e mesme mjekësi, po nuk e kam vazhdu, dhe me thonë, kam ndru krej profesionit. Sigurisht edhe ty të kanë shty prendrit, me që njëke. Po. Gjësite, poezit e juaja e ka një farloj veçantie. Janë shumë plidur angosh me profesionin, po e keni një zhandër tjetër, e keni sjell një frym tjetër të interpretimit poezis. Faleminderit shumë. Disa nga poezit mund të thënë një sikël poetik, përbëhet edhe nga ajo lloj poezie, që nuk e dija mundi me quajtë si poetik juridike, që janë të ndërlidhura, ndërtura me profesionin tim si juriste, se sigurisht që ka gjana që edhe në profesion të motivojnë, edhe të frimzojnë për me shkru një poezi që i ke lezu pra atë të i pas ke lezu disa nga to që kanë të bëjnë me profesionin. Mirë po, frymëzimi nuk është vetëm te profesioni, si dhe mos frymëzim mundet me qenë djeli, vala e detit, gjethja, varet ku ti e she frymëzimin që ty të ngacmon për me shkruj diçka. Edhe është një knarësi shumë e madhe, për një njeri që shkruun, se në varësisht andihet mirë ose jo, që ata veli e prej për mes asaj që e shkruun. Po shumë interesante, sepse profesioni juristës është profesion donë shumë përkushtim, ashtu shumë serios më duket, edhe tash ka nene, ligje, edhe kështu që dyqysh më frymzu prej ati profesioni më ka duke shumë interesante. Pa tjetër. Sigurisht që e donë shumë profesionin për dresa tjep frymzima, po? Po, kur të merën profesion, na do të më bazun ligje, jo në poezi. Po. Mirë po, edhe ma mirë, kur profesioni të frymzon për poezi. Po. Po, tash, me qenë se në diskutuam, do me thonë, poezin, i kemi këtu disa poezi,
cilat do t'i lezoj. Ti do i lezosh? Ha, ta shos si duket majo të poezia ime. Po, po mundohem, po mundohem se si janë shumë... Duke o deklamu nga një... Poezi karakteristike. Moderatore që e simpatizoj ka shumë. Oh, faleminderit. Atëherë, kremi pa fajshëm, a? Kjo definitivisht lidhet me profesionin. Po, patjetër. Do të mundohem që ta rijat kulminacionin, sepse e meritojnë këto poezi. Atëherë është krim i pa fajshëm. U bë kohë që jenën për cilën time, në masat e vëzhgimit fshet, për te gjdo dyshimit bazuar. Botërisht mundëm të të ngriti akt akuzën në cilësimin dashuria. Nëse nga askush tjetër, nga Zoti, do të pranohet kjo parashtresë. Pastaj, gjatë shqyrtimeve, do procedoj. Faktet e botës të të burgos përjetësisht në zemrën time. Fjala ime përfundimtare do t'jesh ti, dhe besom. Ankesa jote do t'has në vesh të shurdhër. Bën mirë t'a pranosh se jemi bashkëfajtor në këtë krim të pafajshëm. Do t'avuajmë së bashku çdo pasoj, dhe pa ndërimecimin askujt, do jetojmë sikur të ishim të lirë. Ne po kjo është definitivisht bërë. Qështu do këse, pak këtu se... Poezia mundova në juriste, interpretim... në interpretim të ndin, nuk e kam mendu që t'inglon ka që bukur. Faleminderit, minova që i kom jep shumë melodit, ashtë mëse kom bukë shumë si... jo, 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 absolutisht e ke deklamu shumë bukur. Bile mund të them që thash, kur të kemë promovimin e librit që do promovohet, kur tjetë promovimi librit ti do t'jesh aja që do i lezësh poezit ose do e moderosh takimin. Me shumë kratësi, me shumë kratësi. Publikesht ma jep premtimin që do t'jesh atë. Publikesht po jep premtimin që do t'jem atë. Faleminderit. Kam edhe dëshmitarë dhe kameramanat, kështu që definitivisht atë do t'jem. Poezia që ti sa po lezove, pra është poezi frymëzimit nga ana e fushës me cilën on punoj çdo ditë, është një procedur i themi penale, prej fillimit e deri në fond, edhe ankesën e kum bë edhe vetë e kum përgjigje çdo gjë kum rrëmbllaksu brenda kësaj poezie, sikur të ishte ashtu. Se me do është dikam për te gjitho dyshimit pazuar. Po, është është. Ska më mirë. Sa interesanti do të ishte kështu për një me që të proceduj rastin në këtë... Në këtë formë. Në këtë formë do të ishte shumë alet. Po, adi e kom përshie, e po e me një pjesë që nëse kërkosh ishte e merë parasysh zote, e merë parasysh zote e ka parasysh, po. është shumë shumë e mirë. Tani, e kam vequ dhe një tjetër poezi. Tash, do ta Dhe me thënë krimi. Nga Lëmia njëjt, apo? Në tukë që është jo nga Lëmia njëjt. Është ka të bëj ashtu si që thatë ju, që ju frimzohen edhe nga natyra, edhe nga realiteti. Asë njëherë nuk dhije që ka komo konë frimzohen për një poezi. E keni kështirë frimzohen e në përgjithsi? Po, me thonë drejten, unë nuk jam një njeri që e marë një letër, ullëm tavolinë edhe filloj me shkru, me thonë, sot, kom i shkru 2-3 poezi, 4-5, nuk është e mundën ajo, është e pa mundër, është diçka që dhe dhejzë aty për aty, frimzon aty për aty, diçka që të bjen men, ka shumë rase, shpesher, gjatë kohës kër unë udhëtoj për punë, ndalëm në një skaj të autostradës, ta i shiri pje më gjendë, edhe shkru që ta shiko për me shku se nëse iga jo, nëse iga jo, ta një vjen i natë që shke, se nuk mune të më kujtu se ishte që aja që unë e komendu në atë kohë. Sa është interesante, me të vërtit, unë frimzohë ma te për kur bime flajtë, me thonë, mramje. Edhe që akom diqka me shkrujt, une nuk është që e mira me poezi, po nëj tekst, nëj dokumentarit, ose diqka kështu, skenar, ose ku ta di. Edhe, kur bi me flej, dhe me thëmë, hajtë se nesër, Masanina. Edhe, bajmend, kur kem bajmend, që shumë vjeni nati, nuk ka mundësi. Po, është shumë e vërtet, jo, se shpesherë edhe onë, kur të shkoj me flejt, për kresh, po me bo, me fillu që atë, frimzimi, shpesher, aty muna mi shku nashtë 2-3 poezi, muj me bo më në gjes,
të shkruan, se është kandidet vetë që frymëzimin e ki shumë atë madhë sa ditëve tjera. Edhe kur është kjo pse mos me shfrytëzu dhe me sjellë poezi tjera treja. Po, po në basë asaj që ju postoni, duket që jeni kogja e frymëzuar, sepse po thuaj se çdo ditë frymëzoheni dhe pastaj po, publikoni po, një poezi. Po, çdo ditë thuaj se publikoj poezi. E keni ndërmendur se mungon asnjëherë frymëzimi. Patjetër, kur grumbullohen poezitë në numrin e caktuar, të cilin unë mendoj si numër caktuar, po sigurisht poezitë pasi të grumbullohen do i dërgoj fillimisht te një njerëz që mirret më holësisht me to, sigurisht që ai nëse i merr dhe i rishikon ashta nuk ka me i fut gjithan libër se është një person i cili do qoftë që do të jetë ai, do i përmbledh poezitë dhe do i veçoj ato që mendon që do t'jenë të denja për të qenë pjesë e librit tim. Sa e pasuron, do më thonë, poezia profesionin tëndë? Jo, mendoj që është e kondërta. Sa ju përmbush? Mendoj që është e kondërta. Çka tjetër? Profesioni e për e pasuron poezinë. Është shumë interesante. Se sa më shumë që të kesh një ori pa marrë parasysh nga secila fush, në poezi mundet më të frymzuan për me shkru një poezi tjetër të radhës, qoftë nga fusha e kimisë, e biologjisë, e në këtë rast të jurisprudencës, të ndimon. Mirë po poezia nuk ndimon, mendoj, në profesion përveç se fakti për me shkru, se nga njëherë edhe një ankesë që e shkruun, ose gjyqtarët një aktgjykim, nëse ka shumë bagazh të fjalëve për me artikulu për me bërë mënyrën më të mirë të mundshme qatë aktgjykim. Bërë një formë më kreative. Po, qatë aktgjykim, sigurisht që kom e qenën edhe për palën që e lezon, ma i pranushëm. Po. Me qenë se ju keni sjellë një zhandër të ri, do me thonë, të interpretimit poezive, dhe jeni kogja ma e veçantë, sa me ndoni që përmes poezis ju e tregoni personalitetin tëndë? Po tash më varë si, si njerëzit e shohin personalitetin tim, më varë të cila poezi e gjejnë personalitetin tim, se ka poezi që është të larmeshme dhe që dalojnë njëra nga tjetën, që tani nuk tim ku me më kap edhe ku me më zonë të cila me po, gjejtë personalitetin e gjezitës. Ku e ki pas personale? Po, po, pa tjetër. Po ka poezi sigurisht që janë personale dhe frymëzojnë nga jeta e përdeshme, mirë për shumë poezit i arë janë kretë imaginatë e gjizitës. Imaginatë, po. Qëfar imaginatë të pasur? Falënderit. Sa mirë është me jetu me tonat, imaginatë është shumë mirë, është ma kolaje, i një është ma e përmbushën. Vile, është një ndër poezit atë që e kam shkru në qelit burgut edhe ka pas raste, kur më kanë shkru njerës që kanë kry fakultet, a e kanë burg në jera. A është zikun këtua, mu me gjithë ato? Po, më duke, është to. Mirë. Ska boj. Tani, në është e gjejnë tikun. Po e lexoj edhe këtë, ditë që agoj në mua. Mendoj që kjo është. Kjo është ajo? Mirë. Ja, për i me kjo është. Që farin të uite. Tani po, përpër. Mendoj që është kjo. Se me titull nuk po më kujtohet saksisht. Okej. Okay. Ditë që... Mi po lexoj pse jo. Me siguri që kjo. Dita që agoj në mua. Humbur në mjegullën e dendur të ditës së hershme që agoj në mua, një fije dilit mëngjesor më mban zemrën e ndritur. Dita e tretë e dënimit. Kjo qenka. Kjo është. Sot do kaloj në vuajtje normale. Dhe rrezët e dilit ndoshta ka mundësi t'i shoh duke puthur qiellin. Ëndroj pak vitaminën D dhe një çaj të ngrohtë. Nuk do prish me rendin e krijuar nga njerëz idiot. Në atë qeli të zymt e të errët, shpresën për ditën e re. E ke vetëm tek fija e vogël e diellit, që vjen nga dritarja kubike me perimetër 20 me 20 cm. Me vërtet që me dashurumën këto poezitë tuja, shumë dukën atraktive, janë shumë veçanta. Faleminderit shumë, kjo është edhe një dëshirë e atij që shkruan, që te lexuesi që i transmeton poezitë e tina me gjetë atë varknarsin lexuesi kur i lezon ato poezi. Është, jam shumë e lumtur që shpesh marrë mesazhe nga lexuesit e poezive të mia që kënaqen derisa i lezojnë. Shpesh thonë kemi raste që i lezojnë 2-3 herë që kënaqemi duke i lexuar poezitë.
Kjo më bën shumë të lumtur dhe më shtyn për me shkru poezinë e radhës. Kjo ishte pikërisht ajo poezia për cilën tash. Duhet shumë atraktive sepse nuk janë klasike, janë tamam poezitë kohës. Edhe mund pëlqejnë këto poezitë që lidhen me kohën, me realitetin. Po sigurisht se unë nuk muj me shkru poezi tash si një profesor i gjuhës shqipe i cili ka kryer fakultete, ka lexuar për me pru metafora nga më të veçanta te poezia e tij. Unë muj me shkru një poezi që kënaq publiku të e lexu, po jo një poezit nivelit kaq në alt që mundet me shku një profesor që ligjeron për shemo në Universitet Prishtines apo këtë tjetër që është mirë të nkohën me gjuhë dhe letërsi. Po ashtu dhe e keni prezentu dhe me thënë përmes rrjeteve sociale, kështu ku njerëzit nuk kanë edhe shumë kohë me umar me analizë edhe kështu që lezojnë, është atraktive për momentin edhe duket më interesante. Ka plot libra që ti lexon që nuk kanë tepër art mbrana, mirë po janë libra që ta mbajnë fokusin që atë ka ndodhur ndonjëherë në ndonjëherë ai libër me lexuar për 2 orë, sidomos në kohën këtë kohë me lexuar për shembull librat e Paulo Coelho-s i ke lexuar ndonjëherë ndonjë. Ai është shkrimtar që të maq atë deri se ta lexosh. Nuk mundesh ti me dal me kryer një punë tjetër, një obligim tjetër pa lexuar se të rrin mendjat e librit. Po ajo është pasuri intelektuale, me thon drejtën, edhe sepse me ditë në këtë botë moderuar me çysh me majtë, me thon adhurusin afër vetës, është po, adon me ndaj me shkruan këtë gjendër kur nuk i bën bajat lexuesit, po lexuesit ket çfarë të lexojë dhe kënaqet gjatë leximit poezive të mia. Po un tash i kam fut hundët edhe ma thell, kështu me thon drejtën, se një ditë e ke postu një story të kom pa, domethënë përveç që ke interpretu dhe poezitë, ke këndu. Po. Edhe të kam pyet cila këngë është kjo. Unë shumë kisha pas shef me këndu që atë këngë këtu. Nëse nuk e kishe pas problem. Pa tjetër e këndoj, ka qenë duket kënga e Hafsa Zymberit. Rallë kam pak sa i bukurie, nëse zgaboj. Po nuk e di taj përsa mu jënë me thurat farë tingullin. Po shumë bukur e këtë këndu. Se kam kur farë kompleksi me kënu. Po e thashun, Edhe përsa ka qenë surja e parë që kam posuar duke këndu, se zakonisht nuk postoj storje të këndu, se ka njëherë njerëzit mendojnë që bash e tepërt, janë diçka, këto për shembull poezia, kanga, janë diçka që bëran për shpytet, prej shpirti, ti e ke këta, nuk mund është me thonë që une kom e shku me mësu dikon me kënu. Jo, definitivisht, ose i artist ose nuk je. Po, ose jo, ose lindë, ose jo. Une vetëm, po e shoh që është një farë lloj mjeshtrie sepse po e zbulon talentin tënd kapa kështu. Jo më ne are kre. Hapa sapi. Step by step. Shumë mirë. A nuk e di do mundohem tash, nuk e di tash që të momente që ta mbjen sa më shkon zoni sikur. Shkon se atë shkoj që bëj mirë. Që kam qenë duke këndu. Do të thon chat këngë me. Chato. Ski ku ik tash. Rall kam pak soj bukurie, por si hana tu jëndriqu, gërëshita se që të kanë hije, i pëlqeva syte tu. Gërëshita se që të kanë hije, i pëlqeva syte tu. Ta mon të pështak. Se nuk kam shkon zoni, para me ndoni. Ta mon të pështak, të balë një bukuroshë, si te ta mon pështak dhe kjo kam. Falim dirit. Bili, thoma e din me qenë në të fagjin e kondërt, një roman, do të me shkru për të jo një poezi. Falim dirit, jo bre, jo. Se mendoj që atë farë bukurin e një femnës, mendoj që ma shumë e shë ajo në gjinia e kondërt. Mirë po dhe gjinia e njajtë për shemë të femnat, ka është shkum për bukurin e femnës. Se definitivisht mendoj që bukuria është për femna. Jo për gjinit e kondërt. Gjithashtu. Edhe pëndihem shumë e vlerësuar, që po i marrë të komplemente. Kjutëm. Sa, shumë ki talent edhe me këndu. E kemi ndu nëjë herë në është ta... Një jo, por. Jo. E dita që kemi me maja për këtë përgjigje. Jo, nuk kom me ndu ndonjë herë me këndu, se se shoh vetën as një herë si këngëtare. Mirë po në shpes, zakonisht, nëse jam të bona i punë, shpes, zakonisht, e për cjeli kështu me ritme të këngës e vjetër shqipe. Po, edhe mu më pëlqenë te, për jam adhuru se muzikës vjetër shqipe, kështu që kur ju dëgjoha me të vërtetë,
Dyqysh mbusha me shumë nostalgji, me shumë pasion, është me të vërtet ruhja e traditës, këngëve të vjetra në përgjithësi. Po sigurisht, është, ato këngë të vjetra ki që ka me ngu, se këto tjetra, ato është një fjallë prej fillimit dhe në fund të u përsëritet. Dhe përsëritet. Me një ritëm që fillon që aty dhe përfundon që aty, që atë verë dëgjot edhe ma kur po. Asë kur se dëgjon. Kësi këngë prodhon sot, me ndojon, jo të i... Komerciale, sezonale. Po. Jo të i përfitje, me u marrë me tekst shkrim? Nuk e di, ndoshta. Tekst shkruse? Ndoshta, nëse, për shembull, tekstet e mia ju përshtaten këngëve, besoj se po, po tekstet e mia mundem ju përshtat këngëve të Mirfillta. Nuk muj me shkru tash po ka edhe këngëtar që për këto këngë. Ruajnë muzikën e Mirfillt, kështu që ndoshta. Nuk e di, nuk më ka shkuar si harmendja. Nuk e di. Kam e mendu si ide. E si është jeta një juriste? Jeta një... Është vështirë të merresh me këtë profesion, femër? Jo, nuk është vështirë. E si do mos paragjykoheni apo jo? Kur e do, jo, nuk paragjykohem, se nuk le hapësirë më paragjyku. Apo kjo është më e rëndësishme? Pa tjetër. Jeta një juriste nuk është e vështirë, siç e parashtrove dhe pyetjen. Sigurisht, çdo profesion që ushtrohet në bazë asaj që ti je e thirrur për me kry qatë punë, në bazë qatyne, parimeve, rregullave, këtë rast ligjeve, nëse ti e bën mënyrën më të mirë të mundshme prej vetës tone, që ajo punë ka me qenë në fund me një rezultat, çfarë ti e ke mendu. Jo, çdo kosh mundet me arrit një rezultat të mirë, mirë po ti, kur e jep maksimumin prej vetës tone për një punë të caktume, sigurisht që ai rezultat mendojnë që në fond ka me qenë i mirë nëse jo perfekt. Se njerëzit gjatë ushtrimit profesionit gradualisht ambientohen me profesionin edhe mendoj që çdo herë shkojnë të duke u bë më të mirë. Për shembull, sot si juriste e ki për bazë një jurist më të vjetër, prej cilit po, këshillohesh, prej cilit mëson. E kështu mendoj që vazhdon ti cikli, qoftë gjyqësor, qoftë në prokurori, qoftë në avokatur, ku do që ti ki fillu fillimisht qatë profesion, nuk do t'jesh aq i mirë sa do t'jesh gradualisht me fillimin e kohës, ti mësosh gjërat se si funksionojnë dhe si shkojnë, sidomos me një vend siç është Kosova. Mirë po menoj që nëse se cili e kryn punën e vetë, si dohet, aty ku është, nuk kam pas asnjëherë problem në asnjë aspekt. Pa marrë për arsyesha ime gjyqësor, prokurori apo kudo tjetër. Gjitha profesionet janë të njëjta. Definitivisht, vetëm është sa jep maksimumin nga vetja. Po ti për shembull e ke një obligim të caktuar, e ke për bazë e mor ligjin, nëse ti i shmangësh asaj sigurisht që ti ke me kriju tani një varg problemesh tjera që duhet me undrejsh nga persona të tjerë. Po. Nëse ti e mes me seriozitet, çatë punë që e ke marrë, qatë lëmi të saktume, atëherë nuk do të ketë, për shembull, nuk do të ketë gabim edhe nuk do të skimi qitë punë të dikuj tjetër me ta përmisu gabimin tonë. E thjeshtë son punën mirë të ndërë, mali. Mirë po, shumë mirë që në gjyqësorë është tri shkallëshmëria, gabimi në njerit, e regullon tjetër, e kështu me rëndë. Kështu si sigurisht. Zingjirë. Sigurisht. Gjezite ju jetonim fshat. Edhe e thash edhe në fillim që jeni pa komplekse dhe kjo më pëlqen shumë, sepse keni postuar shumë shpesh foto duke punuar në fshat, do me thonë duke punë të fshatit. Po, punë të fshatit. Sa është interesante, sa është atraktive, unë e te për kam qef me jetu në fshat. Sa është, do me thonë, këtë kod moderume, a është ma let, apo ma fështiri me jetu në fshat? Mendoj që është ma let, se nuk e ka ata është fshati atë farë, që me thonë atë... E gërësin që e ka posë, po, që e ka posë me herët, ta është jo është dhe kushë në fshat, merët për shambu me blektori ose punon punë të fshatit. Fatkecish. Se edhe tjetuarit në fshat për shumë familje, ta është janë modernizu dhe kanë shumë punë tjera që nuk munden me imri, me i ba dhe punë të fshatit. Mirë po janë vetëm në që është e mira, apo, mendojnë që është e mira kjo apo e keqja? Po tash nuk di si me... Po, për fshatin mendoj që është e keqja, po nuk di që është me përseptu tash po, këtë problem. Se një familje, për shembol,
Nëse gjithë ata e punojnë një punë tjetër me një orar tjetër, nuk kanë mundësi më mirë me punë të shatit. Mirë bo. Unë mendoj edhe gjitha ato video që i kam postu, mendoj që ata njerëz që jetojnë shat dhe nuk merren me një punë tjetër parsore, edhe hezitojnë me bo punë të shatit, nuk kanë të drejtë. Po, është pa kuptushme. Po, e pa kuptushme është. Jeton shat, do është mi bo punë të fshatit edhe do është me i kultivu edhe në fund me i marrat të mira që fshatit i ofran. Që i ka tona të të mira. Po, se te jetu jetu atë, do është më mirë me blektori, me të mbjellat, me të korat, me gjitha. Në të mendoj që nuk është bërë shumë punë e vështirë. Po, ta është ka përbaru, po, teknologjia. Po, sigurisht që për çdo punë caktuar që në të kaluar është dashur shumë fizikisht me u mundu, sot është shumë e thjeshtë. Po, e vërtetë. Por ta është secili e llogarit në fond se sa ja del. Tash mosina te kjo pjesa tjetër se mendoj që duhet edhe ndihma e shtetit për me funksionu sot dikush që don me fillu një punë, me u mirë me një punë caktuar me fshat. Se nuk mundet çdo kush prej zerrës me fillu me u mirë me një punë në fshat, se përveç saj duhet edhe me shpenzuti, kushtushme, po. E kushtushme me shpenzuti për me sjell fund një rendiment. Edhe nëse në qatë aspekt nuk ndihmon askush, nuk i vullnet edhe nuk i një bazë për me punuar në punë të shatit. E vërtet. Ju në shpe kultivoni ndonjë kulturë? Kultivojmë grurin, zakonisht, nuk i lam as njëherë, që shme thonë, kjo është fjala e urtë të arat shterpë, as njëherë, i kultivoj me grur, ndërsa në atë kopshtin atë të shpia, kemi pëmë edhe gjitha ushqimet bio. Gjithë shka që mlidhët edhe kultivohet në bashkë, e kultivoj. Unë e adhuroj fshatin, me të vërtit, e adhuroj. Unë e kam prej armi prej makovcit, por në atje nuk jetojmë. Dhe me thonë, edhe gjdo her i thonë babit, po shkojmë e maru një shpia atje, po shkojmë e maru një shpia atje. Nuk është vonë asë njerë. Nuk është vonë, nuk është vonë. Sigurisht që ka plët njerës që jetojnë qytet, mirë po gjatë vikendit e kalojnë. Unë e kisha jetu, heq. Heq vikend, po kisha jetu. Sa mirë. Êshtë edhe gjithë që ka është ma bukur, me të vërtet. Gjithite, une të falemderoj shumë për ardhjen tënde. Falemderit që keni pranu ftesën. Për mua ishte shumë knaci, me të vërtet u knaci. Edhe, unë faleminderit shumë për ti, sënë të thash edhe në fillim të këti emisioni, së kam besu që njëherë, ose një ditë, kam e qenë eftuara e Laurës. Ose, unë jëm rritë me ty të të po në televizion, e sigurisht të ftyrat e televizionit, e krijoj një farë simpatie, mi distyre dhe mi dis publikut, na, si publik që ju shojmë. Edhe, sinqeresht, të këm po simpati gjithë erë. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Një rëndë që interpretuar në... E vlerësoj shumë. Faleminderit. Të nduruar të leshikues, ne kaq kishim për këtë bisedë, shpresoj që keni kalu mirë me neve. Miru pafshim të nesërmën.